Hey, في المامت هذا بابت أظن سيومون الرقاتش ما ممكن مكالون زي ما مو أكيكة فاكين جيد. Hey, e mora lapsën dhe letrën me shkujt i shkambi të vërtetën sa her që jam para pasyres vetëm foli me vetën edhe nëse iki diku lerë prap krejhen të ti sakrificat jom pak me embroj këtë dashni kur unë e ti jena bashk për mu bota s'ka vler ti falin tjendjat ki qaj kom du me t'pas për her ti maj men si sot e ata syr me lot kur më thëjsh e lali a e din sa të du sa për shëm valentinin jetë dhurata du me kon me ty o shnota ju zamër du me bon me ty në shdo cep dhomës mjaftojnë 4 metra 4 orë mjafton me kom me ty duke si paladin bretror ajdi qa unë me bo nëse unë e ti përfundojmë ajdi qa vje prej zotit me plët zemër e pranojmë si do që të vinë puna ti për mu je para